Transgjinorët të përfshihen në sportet e vajzave. Ky është lajmi që befasoi amerikanët dhe jo vetëm gjatë fundjavës. Presidenti Biden ka përdorur ditët e tij të para në detyrë për të njoftuar një urdhër ekzekutiv antidiskriminim që do të detyrojë shkollat të përfshin atlet transgjinor në sportet e vajzave. Urdhri titulluar Parandalimi dhe luftimi i diskriminimit mbi bazën e identitetit gjinor ose orientimit seksual u nënshkrua vetëm disa orë pasi Biden mori detyrën. Presidenti i ri i SBA pretendon se politika të tilla do të ndihmojnë në ndalimin e diskriminimit në bazë të identitetit gjinor të dikujt. Për më tepër, ka spekulime se shkollat publike, të cilët nuk do ta lejojnë që transgjinorët të gërojnë në sportet për vajza, nuk do të marrin fonde. Por, nuk ka qenë vetëm ky lajm i shpresdhënës për komunitetin në fjalë, pasi Biden në këtë frym edhe ka përzgjedhur si sekretare për shëndetin pikërisht një transgjinore, doktoreshën Rachel Levine, duke mbajtur kështu një nga premtimet e përmendura shpesh gjatë fushatës së tij. Në studio me Klodiana Shalën, atletën, rekordmenën ton, mirëmbrëma Klod me Gjeni Karajn, përfaqësuese e komunitetit LGBTI, intersex, kemi bërë dhe temën. Edhe me I në fund, ndërkohë me Flobenc Dilaverin, jemi përmes lidhjes direkte, drejtues më përpara i Federatës Atletikës, aktualisht i gjimnastikës, ndërkohë me Linda Rein përmes Skype-it nga Italia, transgjinoria e parë, po them Linda, që kemi pranuar këtu në Top Channel, në Top Show Magazine, pikërisht këtë, që ke bërë këtë shfaqje dhe këtë pranim tëndin. Në një koment të parin, Linda, e quan si një arritje? Një fillim, jo arritje. Jo arritje, një fillim. Po pse jo arritje, do të arrish që të shfaqen, të marrin pjesë në gjithë stërvitjen dhe të mos ndihen të diskriminuar, nuk është kjo? Pikërisht, por arritja do jetë kur këto lajme nuk do jenë më lajme. Atëherë është arritur qëllimi. Kur këto lajme mos jenë më lajme, nuk e dia, do duhet kanë kaluar edhe ndoshta dekada, se ky sigurisht është një diskutim, besoj i parakohshëm, Gjeni, Klodi, për Shqipërinë, por që janë dritare e informimit dhe debati. Amerika besoj që nuk është se do bëj diskutime kaq shumë gjata sa që mund të bëjmë ne, se ne jemi vend i vogël dhe normalisht na prek shumë, kurse Amerika nuk besoj, kështu që... Bjeta, duhet të sqarojmë disa gjëra për publikun. Faktikisht nuk bëhet fjalë për sportet kompetitive, do me thënë lojra olimpike ose lojra të nivelit konkurrues, por bëhet fjalë për kolegjet dhe për shkollat e mesme. Do me thënë nuk bëhet, Komiteti Olimpik ka rregullat të tjera. Për shembull që një person transinor, një grua transinore të marrë pjesë në lojrat olimpike, janë disa standarde që nisemi nga niveli testosteronit në gjak, që duhet jetë poshtë 5 nanomol, janë terma do me thënë shkencor, dhe vetëm nëse ata gra transinore fillojnë terapinë hormonale një vit para se të marrin pjesë në... Tani transinore, që ta shpjegojmë ndoshta edhe shumë shkurt. Transinor, Gjen, janë të gjitha ato persona që janë lindur të një gjinie, seksi biologjik i është caktuar dhe ndryshe rrugës, pra janë lindur femra, dhe duhet të meshkuj ose janë lindur meshkuj, por ndihen dhe identifikohen. Dhe ndryshojnë edhe organin e tyre. Varet, është se cili ka zgjedhjen e vetë, domethënë ka disa që bëjnë vetëm terapi hormonale, ka disa të tjerë që vendosin të bëjnë gjithë procedurën dhe procedura e përcaktimit të... Është dhe kosto financiare e madhe? Po, Flobi. Duke ju kërkuar edhe ndjesme që nëse unë nuk jam në studio dhe për shkak Po, edhe në studio dhe për shkak të angazhimeve, po, këto minuta janë... Më pak të kuptuar. Dua të sjell në vëmendje, jam i bindur që Klodi e kujton rastin e një atleteje shumë të madhe, Caster Semenya, e cila u bë problem të Federatën Botërore të Atletikës, sepse në 2009 theu rekordin botëror në 800 metra, diku me 7 ose 8 sekonda dhe në 1500 metra me 25 sekonda. Ju kërkua, u pezullua nga garat, ju kërkua që të bënte sex test dhe ju nënshtrua ati testi, mëtej Federata Botërore e Atletikës e riktheu në garë
duke i kërkuar, dhe po e lidh me atë që tha Gjeni më parë, duke i kërkuar që të fillonte një sër kurash për të ullur nivelin e testosteronit. Ndërkohë që debati shumë i madh që u bën atkohë ishte, gjithmonë për sportin profesionist, nëse rasti në fjalë do mund të ndikonte edhe në rezultat, pra aftësitë ekstra ose një aftësi më shumë se sa niveli i vajzave me cilën ajo konkuronte. Do mund të ndikonte në rezultat apo jo. Megjithatë, Federata Botërore e Atletikës e zgjidhi duke i dhënë të drejtë atletes dhe mëtej ajo vazhdoi të thyente rekordet dhe të përfaqësonte Afrikën e Jugut. Pra unë mendoj që në sport ky është debati shumë i madh, kuptohet në sportin profesionist, ndërkohë që në nivelet e tjera kam përshtypjen më shumë debat politiko-shoqëror. Në sportin profesionist gjithmonë do të vazhdoj të jetë ky problem, sepse në momentin që pra kanë një avantazh, po themi, një avantazh më tepër ata që janë lindur meshkuj dhe pastaj gjatë rrugës kanë zgjedhur të ndryshojnë gjinin e tyre. Ka dy lloje. Vetëm dua ta përfundoj pak me Flobin, lutem Gjeni, sepse i duhet të largohet për disa angazhime dhe pak minuta e kemi. Pra Flobi, domethënë kanë këtë avantazh biologjik. Po themi, pra si mas muskulare, hormonale, gjithë shka që... Dhe nga ky rast debati kaloi në nivelet më të larta, kuptohet, Federata Botërore e Atletikës është ndër nivelet më të larta, pastaj kaloi deri në Komitetin Olimpik Botror dhe u bë kazus për të gjithë sportistët në botë. Unë mendoj që ajo zgjidhje që ju dha ishte ndër më shkencore dhe më të pranuara, pra edhe rezultatet i njohën, po dhe u kërkua që të përpiqej për të ulur nivelin e testosteronit, ndërkohë që nuk humbi asgjë nga të drejtat e saj për të garuar. Dhe mendoj që në një farë mënyre Federata Botërore dhe Sporti e ka zgjidhur edhe më parë se presidenti Biden një raport të tillë me pra të shoqërisë me transgjinorët, që unë mendoj do jetë në vazhdimsi edhe detyrim ose shembull për federatat e tjera sportive. Po, pikërisht sepse ti e cilësove fillimisht pra që për momentin ky është vetëm në një hap, në një nivel, po themi në të gjitha institucionet e edukimit, por duke u hedhur ky hap, mund të shkohet pasaj më tej edhe në të gjitha kompeticionet. Zgjidhur siç e tha dhe profesori, zgjidhur në shumë formë. Për 2 vitet 2009-2010. Shumë vite. Pra është gati 10-11 vjet përpara dhe mos më shumë. Ndërkohë që mbaj mend në 1983 ka qenë Jarmila Kratoshvilova, një rekordmene shumë e madhe çeke, pra në kohën e komunizmit, e cila thyente pa asnjë lloj problemi të gjitha rekordet në garat e veta dhe ka qenë dhe ajo në garat e gjysmë thellësisë, dhe që në atë kohë ka qenë ky debat sepse edhe Kratoshvilova paraqiste rezultatet cilat për femrat në atë kohë ishin pothuajse të pakonceptueshme dhe që në atë kohë u hap ky debat gjithmonë në atletikën botërore. Ndërkohë që ritheksoj edhe një herë zgjidhja që ata i kanë dhënë që në 2010-ën është aktuale dhe sot, dhe unë mendoj që drejt asaj do shkoj gjithë lëvizja sportive në tërësi në botë. Okej, të falenderoj, me që e di që duhet të lëvizësh, ishim në lidhje direkte me Floben Zilaverin, aktualisht drejtuesi Federatës Gjimnastikës, ndërkohë që më herët ka qenë dhe drejtuesi Federatës Atletikës. Do të ndihesh e pa barabart, Klodi, në raste të tilla? Shembullin që dha Flobi nuk e di, atëherë ka qenë presidenti i Atletikës, por unë jo kam garuar, por i fel kemi qenë në kampionatet botërore europiane dhe olimpiad bashkë dhe kam një tip incidenti me vajzën e Afrikës, nëse u quante vajza me i fel, se për vajzat bënda Afrikës. Në atë moment ajo për vajzë, ajo vajzë në fjalë është intersex në fakt, nuk është transgjinore. Në fakt, do të thonë, ne kemi bërë dhe atë emisionin këtu te ty për identitet. Pjesa e intersex ndryshon çështja sepse personat intersex lindin me karakteristikat seksuale të dyve sekseve. Kjo në fakt është pak më kompleks. Ashtu ishim neve kur shkonim në mens, që ishim në kampionat botëror dhe thonim ky apo kjo. Në fakt kishte mustaqe, garonte për femrat. Pjesa e muskulit ishte siç janë, sepse ndryshon muskuli i femrës, masa muskulare dhe modeli i muskulit. Unë po hyja për 400 dhe ajo po dilte nga 800, sepse gara dhe më shkel këmbën time,
Dhe unë ngrej kokën dhe shikoj, isha duke veshur atletet e mia dhe shikoj një këmbë e madhe numri 45-a, dhe ngrej kokën dhe shikoj këtë. Dhe e kishim pak se në 2008-2009 me një fjalë ne akoma nuk e kishim me në Shqipëri jo një. Ajo në ato momente as nuk dihet çfarë ishte, vetëm në momentin që u bën testet u përcaktua. Tani një gjë interesante është në bazë të rregullores më të fundit që po nxirret për shkak të lojrave olimpike në Tokyo, e vetmja gjë që do merret parasysh në sportet kompetitive do jetë pjesa e fillimit të terapisë hormonale një vit para se atletet transinore të marrin pjesë në kompeticion, dhe pjesa tjetër është që niveli i testosteronit, sepse mendohet shkencërisht pra nëse Linda do të garonte apo këto do duhet kishte një vit, duhet ketë një vit që bën terapi hormonale në mënyrë të tillë që niveli i testosteronit të jetë poshtë në parametrat e vajzave. Ndërkohë Linda dua të të kthej në vite më herë, ndërsa ke qenë e vogël në fillore, pastaj cikli i lartë dhe ishte e lindur djalë. Kur bënit orët e fiskulturës, sigurisht nuk besoj që kanë qenë të ndara, por si ndiheshe ti të dhomat e zhveshjes, në cilin grup ndaheshe? U bë pak përshesh muhabeti tani, se në kjo e Linda tani ishte sportive dhe donte të merrte pjesë në nuk e di unë çfarë, Linda ligjërisht mund të bëjë, sepse në pasaport është femër, dhe kur një gjykat të ka dhënë këtë gjë, Linda nuk bën më terapi. Pikërisht kjo po flitet për atletët transgjinor, do të thotë që janë në mes të tranzitit, që o janë femra dhe kanë akoma gjenitalet femërore që duan të jenë meshkuj, o janë meshkuj dhe si femër, por kanë akoma organin gjenital. Pra, do më dhënë që ta kuptoj, do më dhënë Linda, do më dhënë transgjinor quesh në momentin që je në fazën tranzitore. Jo, do më zëshmërisht. Dhe ti, ndërsa ti je femër tani, je vajzë. Ti mua tani, po si kur unë të kem akoma pësin, aty quhem transgjinore. Rasti Lindës është më specifik, nëse Linda do ishte për rregulli tjetër është që nëse personat transinor kanë kryer operacionin e ripërcaktimit të seksit dhe kanë bërë terapinë hormonale dhe në dokumenta janë të regjistruara me gjinin femërore, atëherë ndryshon rregulli dhe në sportin kompetitiv. Do me thënë, nuk janë më këto rregullat, po unë mendoj që ne jemi drejt heqjes këtyre rregullave që deri diku dhe këto janë prapë diskriminuese. Do me thënë, sigurisht në aspektin shkencor, po Linda, më fal. Tu kthesha pyetjes tënde, që diçka doja të thoja përpara se të më pyesje ti, që është shumë e rëndësishme. Unë kam pasur problemin të kundër kur isha në 8 vjeçare, sepse nuk kam dashur asnjëherë sportin, nuk është për mua, nuk më pëlqen palestra, sporti, volejbolli, çdo lloj tip sporti. Por në shkollë kishim është detyrueshme që është ora fiskulturës. Unë pata problemin që në atë rast kisha një profesor që ishte shumë homofob dhe unë kam qenë gjithmonë me familjen time femërore dhe ndjenjat e mia kanë qenë gjithmonë këto. Dhe ai kishte vendosur se s'bën, çunat do lozin futboll, ata do lozin volejboll. Tani unë nuk doja të lozja futboll, nuk ishte diçka që më pëlqente, e ndjeja veten të dhunuar, të forcuar. Nuk doja, ishte realisht diçka për psikologjinë time, një traumë, dhe kam patur rrezik të më ngelin në shkollë, sepse kur ti në një land ke zero, sepse unë refuzoja. I thash edhe mamit, që shkuam ke drejtoresha, gjitha gjëra, kishte si ta zgjidhja këtë gjë. Ti je çun,
do lodhësh futboll se s'bën, nuk lodh dot volejboll me femra. E tha shumë ka qenë edhe ndarja e sporteve në gjini që futbolli konsiderohej vetëm për burrat. Se kushdo nga ne e shpjegoi arsyen pse është e rëndësishme, pse këto lloj ligjesh janë të rëndësishme Linda, sepse ka shumë njerëz që siç e përmendi dhe Linda, në përditshmërinë e tyre kanë të pamundur të shkojnë në shkollë, thjesht sepse janë vetja, kanë të pamundur të marrin pjesë në një sport sepse i kërkohet që të garojnë me kategorinë e meshkujve ku ndërkohë ndjen gra. Domethënë rëndësia e madhe politike e këtij ndryshimi të ligjit është fakti që thot dhe vetë administrata e Bidenit, është fakti që krijon një ambient shkollor më të sigurt, më përfshirës dhe që jep mundësi të barabartë të gjithë të nxënësve pavarësisht orientimit seksual dhe identitetit gjinar. Klodi, nga fillimi i viteve 2000 që tregove dhe për veten që ishe pak e shokuar, të paditur, domethënë me atë dhe ajo ishte mendësia, mendon? Dgjoj, nëse mbaj mend, në shkollë, që në 8 vjeçaren ne kemi pasur në klasë ndonjë që ka qenë vajzë, po donte t'u vishte si çun. Nuk e kemi pas problem në fakt. Unë nuk e mbaj mend këtë pjesë. Mirë, se nga veshja, jo detyrimisht do të thotë që mbulonte pjesën e gjoksit, nuk donte t'ju riste gjoksi, i pëlqente të ishte mashkull, mënyrën se si na mbronte ne femrat. Nuk mund të domethënë ti nuk e mirë mundet, patjetër, por nuk e përgjithson dot. Sepse është edhe ai sikleti, kur fillon ndryshon trupi yt që ti ndonjëherë e fshe pjesën e rritjes së gjoksit apo të gjitha këto. Jo, mos e ngataro gjën. Femra që kanë dashur të ishin meshkuj. Kemi pasur në këtë pjesë. Ç'a duhet bëjmë që të ndihen mirë, domethënë dhe të ndihen. Po për të bërë e vetmja gjë nuk është që neve ti stimulojmë sa më shumë. Nëse ti do të ndjesh mashkull apo femër që secili e din vetë. Neve do krijojmë politika, të paktën në aspektin me çfarë po shikojmë derisa doli papa dhe pranovi çdo gjë, kështu që kjo politikë për shkak. Okej, kjo domethënë duket shumë larg, por tani sapo u shpall si lajm është që presidenti Biden gjithashtu ka firmosur një tjetër urdhër shumë të rëndësishëm për përfshirjen e transgjinorëve në ushtri, ligj i cili ishte hedhur poshtë nga administrata e Trumpit në 2017. Dhe rreth 50.000 ushtarë mbetën jashtë shërbimit ushtarak vetëm për shkak të identitetit tyre gjinor. Ndërkohë që në Itali Linda ka qenë një deputete transgjinor Vladimir Luxuria, që besoj ka qenë idhulli, mbetet idhulli edhe shembulli edhe nga Italia për ty. Po, nuk e di pse po dëgjoj një muzikë. Është sigla sepse po e mbyllim, kështu që fjalia e fundit, Linda. Po, ka qenë e para dhe edhe Vladimir Luxuria ka treguar shumë herë sa ka vuajtur në ato vite edhe ndaj politikanëve, fakti që ajo ishte pjesë e parlamentit italian dhe duket sado që jemi të fortë, sado që kemi kaluar të gjërat, edhe sado që nuk na intereson çfarë mendon bota, ne jetojmë në këtë botë. Dhe e vetmja gjë që duam, unë si Linda, si trans, si gay, si gjithë komuniteti, duam thjesht të jetojmë të qetë, pa i bërë dëm askujti, sepse çfarë bëri Linda ose çfarë bën Gjeni, nuk ju ndryshon asgjë në jetën tuaj, as ju heq, as ju merr. Thjesht në këtë botë jemi për shumë pak kohë. Meraku i vetëm, pak sa e tha edhe Klodi edhe Flobi, ishte vetëm që mos e keni startin, domethënë disa metra më përpara, sa i takon përfshirjes në për gara. Ne kemi pas gjithë jetën startin shumë brapa, për të qenë të barabartë dhe të ndershëm deri në fund. Faleminderit Linda Rei, Klodi Shala, Gjeni Karaj, Flobenc Dilaveri që e patën përmes lidhjes direkte, një diskutim i shkurtër sot, sepse thash duket një diskutim i largët për Shqipërinë, por që janë këto dritare perëndimi nga marrim disa informacione dhe çfarë po ndodh rreth nesh pikërisht, ndoshta për t'na treguar edhe kahun e zhvillimit të shumë sjelljeve dhe zhvillimeve tjera që ndoshta punë vitesh apo jo, do të jetë një diskutim shumë i gjerë, besoj, edhe për vendin tonë. Faleminderit edhe ty që na ndoqë java sapo ka filluar, ka veç një ftesë në orën 5 këtu në Top Channel, shihemi nesër.